Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Një uni me recetën e lasht me 10 thelpi një ullër, që ndimon në largimin e peshës së tepërt dhe barku të varur. Pesha e tepërt shoqërohet me shqetësime në sasinë e yndyrës ose dhjamit, sidomos në pjesën e barkut ose në zonën abdominale. Dhjamosja e tepërt në zonën e barkut është shpesh burimi shumë komplikacioneve shëndetësore. Në këtë video do ju sjellim një kur natyrale me përbërës shumë të thjeshtë, që luftojnë në praninë dhe rritjen e nivelit të yndyrës ose masave të dhjamit në zonën abdominale të trupit ose si që një ndryshe pjesa e barkut. Afton të ndisht një apa si duhet dhe kjo kur natyrale do ju dhuroj organizmi tuaj shëndet të plot, ndërsa në vetë një javë do të ndimoni në shkrirjen e masës të tepërt dhjamore në zonën e barkut. Kjo kur gjithashtu ndimon edhe në mirë funksionimin e sistemit të tretjes, ndërsa mbanë nën kontroll edhe nivelin e kolesterolit. Për bërë si që duhen janë 10 thelpi një hudhër të madhe, 2 kokra me limon dhe 1 litër e gjysëm me ujë. Por si ta pregatisni? Si fillim i qironi thelpin, shtypni secilin prej thelpinjve përmes një çekiçi kuzhine, pastroni limonat në ujë të rrjedhshëm dhe prini në copëza të vogla me gjithë lëkur. Vendosni ujin në një tenxhere, shtoni hudhrat e shtypura bashkë me copat e limonit dhe vendosini në zjarr të zjej për 15 minuta. Më pas skullojeni lëngun dhe pijeni. Ujin e përfituar mund ta ruani në frigorifer. Por si ta konsumoni? Lëngun e përfituar mund ta ndani në 3 doza për çdo ditë. Rekomandohet të pini nga një filxhan çaji me këtë lëng para se cilës nga 3 vakte të ngrënjes. Kura përdoret për 3 ditë rresht. Ajo ndihmon organizmin për një pastrim rënjësor të tij, duke ndikuar në shkrirjen e yndyrës së tepërt në zonën e barkut. Efektet e kurës ndjen pas një jave, ku ju do të ndjeni më të lehtë. Për shumë persona, shija e këtij lëngu mund të jetë e sikletshme dhe e vështirë. Por gjatë konsumimit të tij, mund të shtoni pak mjalt për ta ambëlsuar dhe për t'i dhënë shije më të mirë gjithashtu. Sa herë që gatuajmë, ne shtojmë një thelp pudhur të gjallë, pasi ajo i shton shije. Krahas kësaj, hudha është shumë e shëndetshme. Por gjithashtu, ajo na sjell shumë përfitime. Ajo mund të ul presionin e lartë të gjakut. Nëse ke presion gjakut të lartë, shto një thelp pudhur në drekën tuaj. Hudhra ka efekte pozitive në zemër dhe në enët e gjakut. Hudhra ul presionin e gjakut me të paktën 8%. Pengon pickimet nga mushkonjat. Mushkonjat e ndjejnë aromën e hudhrës. Nëse ju luajnë në lëkurën tuaj me hudhër, asnjë mushkonjë nuk do t'ju afrohet ose t'ju pickoj. Hudhra është e mirë për lëkurën. Hudhra përmban shumë antioksidantë, të cilët kanë një funksion antiinflamator. Plus hudhra gjithashtu ka veti antibakteriale, që do të thotë se ka një funksion disinfektues dhe shërues. Kjo është arsyeja pse duhet të lueni puçrat me lëng hudhre. Përmirëson sistemin tretës. Hudhra është shumë e mirë për sistemin imunitar. Studimet nga Universiteti i Mjekësisë në Maryland zbuluan se nëse hani çdo ditë një thelp hudhër për të paktën 12 javë, përmirësoni ftohjen me 68%. Pengon rënjen e flokut. Hudhra nuk lejon që të bien flokët. Ju mund të aplikoni hudhër në flok, duhet të dini që hudhra nuk ndalon rënjen gjenetike të flokëve, por mund të ndihmojë nëse ju bien flokët nga deficienta e vitaminave. Lani flokët dhe aplikoni atë. Dhe më pas shikoni rezultatet që do ju vinë nga hudhra. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hudhra është një barishte një vjeçare me kërcedh dhe me gjethës si të preshit, që bëhet në tokë një kokë me thelb të bashkuar, që ka erë të fort e të djek, dhe që përdore si ushqim e si bim mjekësore. Hudhra është një për produkteve më të pasur me vitamina, karbohidrate dhe vitaminë C. Hudhra e that përmban rreth 58% insulin. 1 kg hudhër i jep 1300 kalori. Ajo është e pasur me kripra të kalciumit, jodit edhe squfurit. Gjithashtu, përdorimi i hudhrës ka vlera të pakrahasueshme në uljen e kolesterolit në gjak. Nga studimet e bëra në SBA, ku eksperimentuan 45 burra që kishin vlerë të lartë të kolesterolit dhe që përdorin çdo ditë 6 thelpi hudhër, u pas e vlera yndyrës në gjak u ul me 58%.
Lëngu i udhrës i jep një mundësi të madhe edhe në rikthimin e flokut të humbur. Pasi bëhet shtypja e mirë e udhrës me lëngun e përfituar, bëhet masazh. Rreth 3 minuta në vendi ku keni rënje floku. Mbahet po ashtu për 30 minuta dhe më pas lahet koka mirë, dhe irsa të largoni erën e rënd të udhrës. Ky veprim bëhet një erë një javë dhe irit në shfaqen e rezultateve pozitive. Një tjetër studim ka treguar se njerëzit që janë hudhur çdo ditë mund të jetojnë më gjatë. Studimi është bërë nga dietologët holandezë dhe treguan se këta njerëz mund të jetojnë 6 vite më shumë se të tjerët, gjë që konsiston në produktin e hudhrës. Vlera e hudhrës gjendet si në përdorimin e saj të njom, ashtu edhe në të thatë. Efektet e saj janë të mrekullueshme, vetë se duhet pasur një kujdes i jashtëzakonshëm. Përdorimi i saj në mënyrë të gabuar dëmton rëndë shëndetin e personave të sëmurë. Vetit e kësaj kure janë edhe më praktike, duke pasur parasysh se kjo bimë rritë gjërësisht edhe gjendet lehtë. Ata që vuajnë nga hipertensioni, do ju mjaftoj ta një thel pudhër dhe shumë shpejt do të ndihen sërish mirë, por nuk rekomanduhet që hudhra të përdoret nga njerëzit që kanë tensioni të ulët, pasi do të keqësonte shëndetin e tyre. Ajo ndihmon edhe në qarkullimin në mënyrë të rregullt të gjakut. Mjekët rekomandojnë në 2 thel pudhër në ditë. Efektet pozitive ka edhe në përdorimin e hudhrës, edhe në parandalimin e sëmundjeve të stomakut, edhe të zorës së trash. Sëmundjet e zorës së trash janë më të përhapura tek meshkujt, dhe është vërtetuar se ata që kanë përdorur hudhrën kanë pasur më pak mundësi për të prekur nga këto sëmundje. Këshillohet që çdo ditë të hani të paktën 2 thel pinj hudhër. Për shkak të vetive të saj dezinfektuese, hudhra ka dhënë rezultate të shkëlqyera të sëmurët që vuajnë nga dhimbja e veshit. Për këta njerëz rekomandohen disa pika nga lëngu i hudhrës në momentin e dhimbjeve. Shumë shpejt ky lëng jep efekte të menjëhershme në qetësimin e veshit. Po kështu, rezultate mjaft të mira ka dhënë në shërimin e gripit, kur ai është shoqëruar me bllokime të undëve ose dhimbje të grykëve. Një studim i kryer nga studiuesit amerikan provoi se përbërësit e hudhrës mund të mbasin 14 lloje të ndryshme të bakterieve dhe mund t'i shkatrojnë ato. Shumë e dobishme është hudhra edhe për të sëmurët që vuajnë nga astma ose golla. Përdorimi i saj ose lëngu që përfitohet gjatë shtypjes, lehtëson rrugët e frymëmarrjes dhe qetëson të sëmurët. Në luftën e dytë botërore, lëngu i hudhrës ka ndihmuar në mjekimin e plagëve të rënda, të marra gjatë luftimeve. Edhe sot ajo vazhdon të jap efekte të rëndësishme të shkëlqyera në shërimin sa më të shpejt të plagëve, duke zhvogëluar kështu edhe antibiotikët. Mjekësia moderne ka njohur aftësinë që me anë të hudhrës dhe kurave që kanë në përbërje të shërojë sëmundje të ndryshme, siç janë arterioskleroza, tensioni i lartë i gjakut dhe çrregullime të qarkullimit të gjakut, probleme me zemrën e të tjera. Ndihmoni me hudhër kur on kallët e këmbëve. Zhytini këmbën në një legen me ujë të ngrohtë, aq sa të duroni. Pastaj, fshijeni e pastrojeni në një vend ku keni kallo dhe vendosni një fetë me limon, mbi të vendosni 2 deri në 3 thel pinj hudhër të shtypur dhe më pas kripët të hollë gjethe. I mbani nga darka deri në mëngjes dhe përsërisni 10 net rresht. Vlerat e hudhrës gjenden si në përdorimin e saj të njom, ashtu edhe kur ajo është përdorur e thatë. Nëse përdoret në gatim, këshillohet që të mos skuqet mirë, pasi humbet vlerat e saj. Gjatë skuqjes humbet edhe shijen e vajit. Të sëmurët që vuajnë nga tensioni i ulët nuk duhet të hanë hudhër. Këshillohet të përdorni 3 deri në 4 thel pinj hudhër në ditë kundër sëmundjeve të ndryshme. Gjatë pirjes së lëngut të hudhrës ose ngrënjes së tij, lajeni mirë gojen. Këshillohet ngrënia e hudhrës për të fituar imunitetin e organizmit. Gjatë gatimit, hudhra t'i jetë e butë për të mos humbur vitaminat që ajo përmban. Hudhra shërben edhe për të luftuar tensionin, për personat që vuajnë nga tensioni lartë. Kjo bimë përdoret bashkë me erëzat të tjera për gatim, pasi shumë njerëz e pëlqejnë në shijen e saj. Veprimi bakteriocid i hudhrës përdoret në industrinë e konservuar për të zhdukur mikroorganizmat që kalbin lëndën organike. Për postë të tjerave, hudhra shkakton erë të keqe të gojës dhe të trupit. Ajo nxit lodhjen, marramendjen, dhimbjen e kokës, uljen e sheqerit në gjak dhe mungesën e oreksit nëse merret në dozat e egzageruara. Ekspertët sigurojnë se sasia e lejuar ditore e hudhrës varet nga forma e produktit.
Për shembull, nëse ju pëlqen hudhra e freskët, mund të konsumoni jo më shumë se 5 gram hudhër, pra i bie jo më shumë se 3 thelpinj me hudhër. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.